Kandidati demokrate për bashkinë e Durrësit shpalosi programin edhe në zonën e Ishkënetës. Grida Duma tha se si kryebashkiake do të jetë mbrojtëse e pronave të tyre, ndërsa u shpreh se plani i saj integron të gjitha ndërtimet. Legalizimin nuk mendoj që mjafton të themi që do ta bëjmë kështu siç është gjendja reale. Unë mendoj që nëse zona sot ka një godinë 3-katshe apo ka një godinë 4-katshe dhe ne ka mbi 50% godina 4-katshe, dhe ai që e ka 2-katshe, po perspektiva e zonës do të miratohet me 4-katshe, unë mendoj që duhet dhënë leja për 4-kate, derisa ai kur t'i vi radha le ta bëj 4-kate, por ama e dim që këtë procesin nuk do t'i kthehemi më dhe bjem rahat një herë tjetër. Në projektin ton nuk ka shembje. Projektin ton ka ajustim. Kur ju them këtë, t'jeni të bindur që nuk do të ketë më frikë nga pushteti. Prandaj do më keni mbrojtësin kryesor të pronës tuaj të sotme. Shqetësimet kryesore të zonës, uji i pishëm dhe papunësia, Duma i konsideroi si emergjente dhe të zgjidhshme. Brenda një viti e 8 muajsh do të zgjidhet çështja e kanalizimeve, ndërkohë që do të zgjidhet përfundimisht uji i pishëm. Po ashtu Duma tha se do të shpallet luftë papunësisë për të padur së paku një person në çdo familje të punësuar. Në një vit e 8 muaj do të kemi zgjidhur të gjithë problemin e kanalizimeve kudo që e keni ju nëpërmjet fondit të miratuar të lekëve tashmë aty prej 85.7 milion dollarësh, i cili zgjidh përfundimisht gjithë problemin e ujësjellësit, kanalizimeve dhe ujit pishëm. Dhe papunësisë do t'i bëjmë luftë frontale. Një person në çdo familje do t'jetë i punësuar. Kjo do t'jetë rezultati absolut pas 4 viteve mandat. Çdo i ri që hap një biznes të ri dhe punëson 2 veta ka taksa 0 për 3 vite. Dhe çdo kompani që punëson mbi 10 të rinj do të ketë subvencion të paketës siguruese nga ne. Kandidati i djathtë u shpreh më tej se zhvillimi nuk do të ketë më vetëm beton, por do të respektohen të gjitha parametrat. Do që ne shkojmë shohim vetëm beton, beton, beton te plazhi dhe deti sa shikojmë askund. Ajo që do na ndodh në zhvillimin ton 4 vjeçar do të jetë kjo situatë. Do të respektohet pluja e detit dhe pregdetit, do të respektohet gjelprimi si një fash e detyrushme e largësis nga detit,